në tërsi Ballkanit Perëndimor, i duhet të ndajë mendjen nga e kaluara dhe të shoh të ndërtoj të ardhmen në paq, stabilitet, siguri. Dhe kjo e ardhme ndërtohet dhe ndërtohet e sigurt duke e rrështuar aty ku prodhohet paqa, stabiliteti dhe ardhmëria, NATO dhe bashkimin Europian. Jemi përpjek që të ofrojmë zgjidhje konsenzuale edhe për të shumë çështje të cilat akoma kemi dallime dhe pikpamje të ndryshme. Në kuadër të këtij konsenzualiteti është edhe simboli i shtetit, për cilin ne mendojmë që komuniteti shqiptar jo vetëm që tjeti përfilshëm, por edhe i dakordueshëm, sepse bëhet fjalë për një simbol i cili na përfaqëson të gjithë.